Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Persona që vuan nga tensioni lartë, duhet të përdorin këtë qaj. Qaj i vetëm që mund të ullë dhe të mbajnë në kontrol tensionin e lartë të gjakut, është hibiskus. Shkencëtarët kanë zbuluar selulet hibiskus, të cilat përdoren gjersisht me mjekësin tradicionale, mund të përdoren për të mbajtu në kontrol tensionin e lartë. Tensionin e lartë i gjakut është një orës të vrasës të i heshtur për dy arsye. Shumica njërësve nuk din se vuan nga kjo së mundje, dhe presionin e lartë i gjakut mund të shkaktoju vetëm dëmtimin e arterjeve të zemrës, por edhe dëmtimin e veshkave dhe problemeve të tjera shëndetsore. Një në tre të rritur janë me tension, por jo të gjithë një kohen pas i vetëm 27% e këtyre njërsve kanë hipertensionin e tyre nën kontrol. Tensioni i gjakun ndryshon qdo 5 vite për shkak të ndryshimit të ritmit dhe rahjeve të zemrës në një minut dhe konsumi i qajt për një kohë të gjatë mund të përmirsoj tensionin duke ndimuar në relaksimin e enove të gjakut. Përbërësit aktiv të gjendur të gbimët të ndryshme, relaksojnë dhe zdironi në të gjakut, duke kryuar më shumë apsir për transportimin e gjakut dhe lëndove ushqyese. Kjo do të thot qarkullim më të mirë të gjakut dhe tension më i ullët i gjakut. Shkencëtajt kanë zbuluar se lullët i biskus, të cilat përdorën gjersisht në mjekstin tradicionale, mund të përdorën për të mbajtu nën kontrolë, tensionin e lartë. Hulumtimi më bështetet në përfitimet dhe për shëndetin e zemrës që vinë nga lullet e kuqët të hibiskus. Hibiskusi është një bim për të cilën thuet se ofron disa përfitime shëndetësore, A i besohet a ketë originë në Afrikë. Hibiskusi shpesh përdoret për të bërë qajra bimor edhe si infuzione. Edhe pse disa studime shkencore i kanë testuar përfitimet shëndetësore të hibiskusit. Hulumtimet e hershme tregojnë se qaj hibiskut apo ekstrakti hibiskusit mund të ofroj efekte antioksiduese dhe të përmirësoj shëndetin kardiovaskular. Ne ju silë një vështrim për gjetit kryesore ka hulumtimet e disponueshme për përfitimet shëndetësore të hibiskusit. Shtypja e lartë e gjakut nga pyrja e përdiq me qaj të hibiskusit, mund të përfitojnë njërësit me tension të lartë të gjakut. Si pas një studimit të vogël, për 6 javë, 65 të rritur, të cilët kishin shtypje pak të ngritur të gjakut, kishin pyrë ose 3 gota me qaj të hibiskusit ose një pje placebo që do ditë. Rezultatet e studimit të reguan, sa antarët e grupit të hibiskusit, kishin përjetuar një rënje më të madhe të tensionit të gjakut në krahastim me ata që kishin konsumuar pije placebo. Në një tjetër tim, shkencëtarët i kryen katër prova klinike lidhur me përdorimin e çajit të hibiskus në trajtimin e shtypjes së lartë të gjakut. Derisa se cila prov të regoj se i biskusi mund të ndimoj në ullin e shtypje së gjakut, autorët e shqyrtimit parlemëroj se 3 nga 4 studimet ishën të kualitetit të dobët. Diabeti Qaj i hibiskusit mund të ofroj disa përfitime shëndetsore për njërzit me diabet të tipi 2. Në një studim, studiuesit kërkuan nga 60 pacient me diabet që të pinë qaj i hibiskus ose qaj të zi duher në dit për një muaj duke i shikuar të dhënan nga 53 njërzit të cilët të përfunduan studimin, autorët e studimit zbuluan sa antarët e grupit hibiskus kishin një rritit të konsiderueshme të kolesterolit të mirë dhe një rënit të konsiderueshme të kolesterolit total dhe kolesterolit të keqë. Në një studim ndërko shkend starët të zbuluan se konsumbi ditori qajt i biskus mund të ndimojnë në ullin e presionit të gjakut të këpersonat me diabet të tipi 2 kolesteroli i lartë, Gjetjet preliminare nga kërkimet e bazuara në kafsh dhe studimet testuese indikojnë se ekstrakti i hibiskusit mund të ndihmojë në mbajtjen e kolesterolit në kontroll dhe si rezultat të mbrojë nga arterioskleroza. Përdorimi i çajit të hibiskusit për shëndet është e përherë të rekomandohet hibiskusi si një trajtim standard për gjendje shëndetësore Me gjitha të pasi që hibisku si përmban një numër të substancave të shëndecme, mund të ofroj disa përfitime të buta shëndecore. Lulja hibiskus admirohet për bukurin e saj, por ajo përmban edhe një sasit të madhe të fibrave shëndecore. Kjo lulje përmban sasit të mëdha të vitaminës A, hekurit dhe vitaminës C. Të mirat shëndecore që përmban lulja hibiskus, Janë se parandalonë së mundjet e zemrës dhe përmjërsonë sistemin e tretjes, por mbi të gjitha është rëndësishme, se ndimonë në kontrolin e tensionit të lartë. Në shumë vëndet të botës, lulja hibiskus përdoret për trajtime mjekësore, pas shumë hulumtimeve është vërtetuar se kjo lule është e bukur dhe është një herb ideal për forcimin e së mundjive kardiovaskulare. Mënyra më e mirë për të përdoru qajnë hibiskus është bashk me kanel dhe përbërës të tjerë. Ja si mund të përgatis një qajnë hibiskus për të kontroluar tensionin e lartë të gjakut. Përbërësit janë 4 dhe në 5 luk gjethe hibiskus, 4 gota uj, një luk e vogël kanel, një luk e vogël mjalt dhe një lëngë portokalli. Përgatitja Vloni u në temperaturë të lartë, më pas shtoni kanel dhe gjethet e hibiskusit. Lërni u në të vloj për 20 dhe në 25 minuta. Më pas i largoni gjethet nga uj dhe shtoni lungën e portokallit dhe mjaltin. Këtë qaj mund të konsumoni të ngrotës e tëftot si pas të shirës. Pjeni këtë qaj qdo dit në të njëjtë norë. Hibiskus është një bimë për të cilën, thue se i ofron disa përfitime shëndetësore, a i besohet a ketë originë në Afrikë. Nga pyrja e përdiq me qaj të hibiskusit, mund të përfitoj njërsit të cilët janë tension të lartë të gjakut. Qaj hibiskus është pak sa me shqiet të hidhur, por mos mosaroni së është përplot me vitamina C, aminoacide, hekur, flavonoide, Vajra e tirik dhe acide Në bastë të shumë studimeve, shkencëtarët kanë theksuar se ndikon në shëndetin e zemrës, regulon shtypin e gjakut, madje dhe atë vetëm 4 javë pasi keni filluar të konsumoni qajnë, edhe nëse nuk keni të lashe me shëndetin, qaj ju freskon. Bime në të cilën dhe i më tani e keni përdoru mjaftuërshëm, ka veprim të shkëlqyshëm tensionit të lartë të gjakut. Për bërsi që do t'ju duen, njën 4 fil gjanuj, 3 luk lullet të thata hibiskusi, një luk kanelle, një luk sheqer në gjurë gështenje dhe lëngë portokalli. Kuruj të vloj hiden i hibiskusin, shtoni kanellë dhe lërni të qëndrojnë 20 minuta, kulloni dhe shtoni sheqerin dhe lëngë portokalli. Lulja i biskusit parës të gjithash është vlerësuar shkaku i dukes, por meriton edhe të njëtën vëmëndje fal efekteve të shumë të më shëruese. Qaj nga hibiskusi është pak sa me shie të hidhur, por mos aroni së është përplot me vitamin C, aminoacide, hekur, flavonoide, vajra e tirik dhe acide. Studimet më të hershme për efektet e ullis të kolesterolit duke shim premtuese, duke sugjeruar konsumimin e dy filgjaneve qaj hibisku si në ditë për një muaj, i cili mund të ullë të kolesterolin me 8%. Mirë po parës të të provoni këtë kurat të mjekësis alternative, ne ju sugjerojmë të këshilohoni më parë me mjekën tuaj. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra to, faleminderit që e pat video në ton, shpërndajni këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj, faleminderit.